Ne nuk jemi, dëgjoni me vëmendje ju lutem, ne nuk jemi thjesht qytetarë të zakonshëm. Pik, thot ky. E ka për vetën e tij. Jemi ish ushtarak amerikan dhe njerëz me përvoja reale në terren. Dim si funksionon krijimi i Broksit, në fojza Broksit. Dy presje, si ndërtojnë rrjetet dhe si manipulohen shoqëritë. Dhe e dim mirë se kush i ka ngritur e i ka ushqyer këto rrjete në Shqipëri. Altin mos mendo se je i padukshëm. Ne kemi zbritur në Tiranë. Nuk na sheh, nuk na njeh dhe nuk do të na njohësh kurrë. Koha e lorave të tua të errta është e numëruar. Për një kohë të gjatë ke manipuluar shoqërinë. Ke shërbyer si poliagent. Ke mbjell dyshim dhe kaos. Por kjo lojë nuk do të zgjas pafund. Ne të ndjekim, jo me fjalë, por me sy. Ushtarakësh që e njohin terrenin dhe din të lexojnë çdo lëvizje. Këtë herë nuk bëhet fjalë për retorik. Këtë herë nuk bëhet fjalë për retorik, por për realitet. Shqipëria nuk ka më luksin të mbahet peng nga njerëz që shërbejnë interesave të huaja. Ti mund të flasësh, të akuzosh, të shpifësh sa duash, por shpejt do ta kuptosh se fijet që mendon se kontrollon nuk janë më në duart e tua. Tani, ky tipi është shtetas turk. Dhe unë do t'i drejtohem ambasadës turke për këtë kërcënim me jetë që më është bërë nga ish ushtarak me shtetësi turke në Shqipëri për t'u hetuar në senasete të shërbimeve turke. Ja, një sekond. Të shërbimeve turke apo të Katarit, do me thënë të Mossadit. Pse të Katarit, do me thënë Mossadit? Pse dihet se si janë të shtrirë shërbimet e Mossadit në linjën e mesme dhe Katari është një nga pikat kryesore.